pse ka ndodhur kjo vrasje? Ngjarja e tetë ton në fakt termal dhe çuditërisht është një ngjarje që po vazhdon të mbajë peshë policinë e Kosovës, opinionin publik të Kosovës, por edhe opinionin publik të mbarë shqiptarëve, sepse bëhet fjalë për një bashort i cili organizoi vrasjen e nonës së fëmijëve të tij. Një ngjarje tjetër rond kohëve të fundit, një tjetër pistë ka dalë në dritë, ku dyshohet se Naim Murseli të ketë përdorur emrin dhe firmën e bashortes së tij të ndjer Liridonës për të bërë biznese herë të lishme e herë të jashtëlishme me syra edhe një biznes për tregti diamantësh dhe floriri. Një pjesë tjetër rond që gjë që e ka çuar pra kur Liridona ka marrë vesh se çfarë bashorti i tij ka bërë, ka dashur të bëjë dhe një denoncim, por për të mos lejuar që të dalë në dritë kjo e vërtet, Naim Murseli së bashku me persona të tjerë kanë organizuar vrasjen e Liridonës. Gjë që e bën ende më të rëndë këtë histori dhe pritet që shumë shpejt të ketë arrestime lidhur me këtë mirë organizim të bërë në dom të Liridonës. Në fakt, Aida, në qëse pjosim, ka pasur informacione në fakt se si janë sjellë burgosurit me Naim Murselin apo me të akuzuarit të tjerë, sepse ka dalë lajmi që shpesh herë burgosurit në nerva e sipër apo si në një shenjë urrëtie kanë ushtruar dhe dhunë ndaj tyre. Janë të vërteta këto lajme që kanë qarkulluar? Sa herë që arrestohet një person, të paktën ne kemi dhe të dëgjuar, sa herë që arrestohet një person për pedofili, dhe sa herë që arrestohet një person që bën akte të tilla kriminale, zakonisht nga të burgosurit e tjerë pritet shumë keq. Sigurisht nuk është mirë që brenda në burg të ndodhin konflikte të tilla, por për gjëra të tilla kriminale pritja e tyre është shumë e ashpër dhe mund të ndodhë fare mirë dhe që të ketë edhe dhunë fizike në dëm të këtyre personave. E kanë si një formë dënimi moral që ata thonë nuk ta jep ligji, por po ta japim ne moralisht, sepse ngjarja që ti ke bërë është teje e rëndë. Dhe janë ca vepra penale që dhe vetë të burgosurit nuk i pranojnë dhe të dënojnë dhe ata vetë brenda burgut. Aida, në qofse ndalojmë edhe pak të kjo ngjarje se ishte vërtet ngjarje e rëndë. Qofse shikojmë gjithë ngjarje, gjithë këta emra që janë përfshirë në fakt. Policia e Kosovës do dali së shpejti me një hetim përfundimtar apo duhet që do të shtrihet akoma dhe më shumë rrethi se sa that ju, apo do të kemi së shpejti dhe një rezultat përfundimtar të këtyre hetimeve? Është një ngjarje tetë komplekse, Ermal, që nga fillimi në fakt duke që ishte shumë komplekse për shkaket të pistave të shumta që ka hetuar policia dhe po heton policia e Kosovës. Megjithatë, nëse vërtetohet që Naim Murseli ka përdorur firmën e Liridonës, ka përdorur emrin e Liridona Ademit për të bërë biznese shumicën e rasteve të jashtëlishme, në dijenin time shumë shpejt pritet arrestime dhe pritet një përfundim i hetimeve nga ana e policisë së Kosovës. Vetëm për të parë, tash janë hetime komplekse, është një punë shumë e vështirë, por që përfundimi i kësaj historie do të jetë shumë herë më i rëndë nga sa ne kishim menduar se cila ishte arsyeja se pse Naim Murseli e vrau bashortën e tij dhe personat e përfshirë do të jenë realisht personat e një rangu të lartë edhe biznesmenësh kosovarë.